paktën 6 persona raportohet të kenë humbur jetën si pasojë një zjarri që përfshiu një bujtinë në Wellington të Zelandës së Re. Ngjarja ndodhi pak pas mesnatë. Më shumë se 50 persona u shpëtuan nga ndërtesa me 4 kate, ndërkohë që fati 11 personave nuk dihet ende. Policia ndërkohë bëri të ditur se ndërtesa përmbante azbest dhe u kërkoi banorëve që të mbanin maska si dhe të mos hapnin dritaret për të shmangur thithjen e tymit. Kryeministri I vendit e përshkroi ngjarjen si tragjedi, ndërsa falenderoi forcat zjarrfikse për shpëtimin e jetëve. Si dhe vonja nën kontroll të flakëve. Bujtina e quajtur Loafers Lodge Hostel kishte 92 dhoma dhe ishte projektuar nga Ministria e Zhvillimit Social si strehës emergjence. Në të qëndronin klientë që punonin me turne si infermier dhe staf spitalesh, por edhe të papunë dhe të pastre. Shkaku I zjarrit nuk dihet ende, por policia po heton për të zbuluar nëse incidenti kishte qenë I qëllimshëm.